Mirëmbrëma. Derisa me thonë 3-4 fjalë, se ko bon shumë kohë që su pam, kena pas të punë do gjona tunat, po derisa me thonë diçka dhe me u thonë të vërtetën e mos e të vërtetën. Kom linë vitin 1965. Derisa kom bon 27 vjetë, kom jam rritë në diktaturën e Ndërhoxhës. Dhe diktaturë është e eger, është e pa shpirt, është e nëzirë për me nëzirë jetën çdo shqiptari, ka qenë e diktaturë. Prej në vitin 1992, deri sot, në vitin 2005, po bëhen gati 34 vjeta, 30 vjeta, 35 vjeta sa i takojnë. Vetëm njëjtat fjalë prej politikanëve të Partisë Komuniste Shqiptare, prej politikanëve të Partisë Punë Shqipërisë, prej socialistave, prej kriminalëve të Ndërhoxhës, prej kriminalëve komunista, prej kriminalëve e prej armiqve të popullit shqiptar, në moshën 27 vjeçe, deri që dash po një njëjtat fjalë. Në moshën 0 vjeçe deri 27 vjeç kom pa vetë vrasje, tortura, internime, përsekutime, burgime, pushkatime, e prej moshën 27 vjeç deri sot, në moshën bojna gati 60 vjeç, s'një tjetër gjë veç Saliu prej komunistave. Sali Berisha po bën ata që s'ka bo askush. Nëse ky popull nuk e shikon se ç'a po bëhet, shqiptarët i mori edhe herë diktatura, e i mori dreqve, i thonë, e i biri dreqit e i step dreqit. Shqiptar, kushu shqiptar, këta komunista, këta idiota, këta kriminela, po na pushtojnë për zjalli. I prej moshën 27 vjeçe deri tash, as i perspektiv për jetën e çdo kujt që është moshën teme. Veç hajdutat, kriminalat, armisht, ata kanë vjedh, ata kanë pushështu, ata kanë marru, ata kanë bo. Pra, kjo është e gjitha. Prej mosh 27 vjeçe, kush është mosh barabart me mua sot, s'ka para si sa veç intrigat e Edi Ramës, Fatosnonës, Ramizalis, Enver Hoxhës e kriminalave tjerë që i duar të krasin e që i muajnë ofër. Pra, kjo është e gjitha. Në një vend ku rritesh e vdes pa u buzqesh asnjëherë.